mëngjesi. Do i që gati, do vej qik skincare. Sot është e hënë, edhe e kam nisur që shkoni ditën shumë mirë. Duke majtë qëra klarë në kokë është, edhe i me po vej që bera kafe, pirat që kafe. Edhe thash pse jo mos të hap një vlog, që dua sa më shumë të gjëra dhe sa më shumë të gjithë të ve video në YouTube. Okej, e di se s'ka shumë njerëz që e di se një moment. Okej, se më morën në telefon. E që po thosha, s'ka shumë njerëz që nuk i shkojnë video të mia. Dhe ata që i shikojnë domethënë janë dhe disa që nuk më ndjekin, sa të duket domethënë ku hyn tek informacionet e YouTube-it atyja, duken që kush të ndjek dhe kush nuk të ndjek. Dhe aty ka domethënë disa persona që thotë aty që nuk të ndjekin, po thjesht të shkojnë videot. Edhe pse? Pse nuk shtypni butonin? Thjesht të shtypni që të më ndiqni. Po nese, s'ka gjë. Edhe kështu thash të bëj çik skincare, se duhet të vete tek MediaMarku. Se bateria që kam për laptopin, nga që është shumë i vjetër si laptop, por nuk është përdor shumë për shumë gjëra, po përdor shumë për shikime, domethënë ndonjë film, të gjëra të kështu. Dhe bateria i është prishur. Dhe pash te MediaMarku që kishte bateri të tilla për laptopin dhe thash të shkonim bashkë me burrin të shikoja se sa kushton, se në Amazon e gjeta 84 euro. Baterin, po dua të vete në afër të shikoj, sepse nuk e di, është e njëjta ajo Amazonit se sa ajo që do vesh në afër të shikosh. Se atje te MediaMarku mund të pyesësh, kurse në Amazon çfarë do pyesësh? Dhe përse kur të vinë në shtëpi pastaj nuk bën. E laptopit. Edhe thash, okej, të bëj çik skincare. Edhe se jo, avash të bëjmë gati, ora është diku 11. Në poshtë kam veshur tutullat kështu dhe këtë bluzën kafe. Edhe të bëjmë gati dhe të dalim. Po bërë shumë ftohtë. Thot minus 50 si minus 12 thot. Edhe po bën goxha ftohtë. Si shikoni, unë përdor këtë linjë këtu, që kam pasur bashkëpunim, te këtuja, vesh shumë e mira. Për te, do më thënë, ja vlen, nuk është shumë e shtrenjtë, kur shiton në Gjermani, mund ta gjen në Amazon, edhe është shumë e mira, dhe të mund fytyrë me shumë ndriçim, edhe të shkëlqen. Dhe më ka filluar, do më thënë, të më bëj punë. Se jo. Dje holla një video që shpjegova për giveaway që do bëj. Kush nuk e ka parë të shkoj ta shikoj. Edhe me sa pash kishte, do më thënë, komente që po duan që unë të bëj giveaway. Nuk ishte, do më thënë, shumë, ose e shikojnë dhe thjesht nuk duan të komentoj, se i duket diçka që është turp, të thuash po, është okej, ose po dua. Nuk e di, po, nuk do thej se është turp të komentosh për dhuratë, se kjo faktikisht është si punë dhuratë, do më thënë, unë duhet të bëj një person një dhuratë, po ai person do më thënë mund të ketë, unë duhet të bëj një bluzë atit personit, ose një parfum diçka, dhe nuk e di se si ka i atoja gustot, atoja pëlqimet, edhe pse jo, më thënë, kur ti zgjidhesh fitues, pse jo mos të jap lek, të shkosh vetë, të blesh si dhuratë, kështu e kam menduar, prandaj thash për lek, do më thënë, una mund të hyj në Amazon të porosit
këtë linjën që mua më ka pëlqyer shumë kjo linja, që më kam pasur bashkëpuni, dhe të them që jap këtë linjë. Po nuk e dihet aty do të pëlqente kjo linjë, dhe të them pse jo mos të japun ty lek dhe të shkosh të blesh një linjë që ty të pëlqen, domethënë. Se këto në Amazon, domethënë, këta mund ta gjesh 12 euro. Këta mund ta gjesh te 10 euro. Dhe këta ja kam unë. Këta mund ta gjesh te 15 euro. Domethënë afërsisht vete te 50 euro ose pak më shumë. Po them pse jo, mos japun ty ja lek, ti të shkosh të blesh diçka tjetër. Kështu e kam menduar. Nuk e kam menduar se, okej, të vi ty të komentosh për një dhuratë që unë dua që të bëj, kupton? Di si kështu e kam menduar. Nëse disa persona të tjerë mund ta kenë menduar ndryshe. Prandaj nuk komentoj. It's okay. Është okay. Unë e kam menduar si këtë mendim, në dua që ta bëj. Po marrë këtë pasion të shkojmë këtu, sepse ku afrojmë kështu, afrojmë shumë afër kamerës dhe nuk do të afrojmë ka shumë. Dhe shikoni se sa shkëlqim të jep produkt. Okej, puçet e mia mos e bëni re juve, sepse jemi në fazën e periodat të ciklit. Se nuk e di a e them greqisht periodat. A e kuptoni juve dhe do të them dhe ndryshe. Po më rashkasin duar se vërë edhe produktin e lejnë dhe në duar, unë ose të më nashtë të buta. Dhe ndaj, e fshiva këta. Dhe po përdor këta po përdor këtë gjelin në NYX dhe më ka pëlqyer shumë. Kam pas marrë këtë gjelin tuja, në moment, se me ku e kam lënë. Po e kam poshtë. Në Trendi këtë gjelin këtu, po kyja më ima shumë të bardha vetlla dhe nuk e di. A keni ju ndonjë sugjerim për gjelin e vetllave? Se dua shumë, më pëlqen shumë që vetllat i maj ngritur. Më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë që t'i rregulloj dhe t'i kem të ngritura dhe prandaj them, a keni ndonjë sugjerim juve për se unë të vetllat nuk vej asnjë gjë. E vetmja gjë që mund të vej është që këtuja të krijoj një vi. Kaq, nuk përdor domethënë laps, nuk më pëlqen të përdor laps, se i kam goxha shumë të dendra. Dhe nuk është se nuk i kam hequr, shifeni, i kam të hequr këtu. Dhe këtu lartë, po thjesht është vetlla ime kështu. Se kam parë disa komente të tilla në Instagram dhe si që thash, qova Klarën në kohë për sot. Edhe ku dola në shtëpia, dola kështu që shem veshur, po bëte shumë ftohtë. Thava. Doja pastaj të kthehesh edhe një herë në shtëpi që të mirë diçka më shumë, po thash hajde ta çoj, se 10 minuta e kam. Ta çoj shpejt dhe të kthehem. Edhe nuk u ktheva në shtëpi, normal, vajta mora kafe, se nuk kisha kafe në shtëpi. Dhe vajta mora kafe, edhe erdha, bëra kafe në shtëpi pastaj, dhe pastaj thash të vikte në dhomë të rregulloj dhomën e gjumit, se ku ika me Klarën nuk e rregullova krevatin, dhe ku erdha lash dhe dritarin që ka hapur ta roset dhomë. I men që u kula këtu e mbylla dhe në zakaloriferën se ftohtë. Ftohtë shumë. Unë e bëjmë me këta njërë vetllën. Pastaj marrë një kështu të tillë, që është në këtë, unë po vritem në moment, po vritem të kjo këtu edhe disi kështu të tillë dhe jap dhe kësaj një formë kështu.
Do thuash ti make-up, nuk do vesh. Nuk dua që të vej make-up. Okej, nuk jam shumë make-upit, po në ndonjë rast ku jam me shumë qef do e vej. Po i mend them pse jo, të vej ku vura skincare këto gjëra kështu. Ke mund të vej çik këtu, këtu ku kam më shumë puça që duken. I mend do, ç'është të thoshja. Kam të këtej në kjo firma. Me se nuk fokuson kjo. Në kjo firma, Lapsin, e vetllave. Dhe dua të blej një tjetër se më është prishur dhe i bëj vetëm të këtu. Dhe pas e fshit që shumë në gishtë. Dhe si kështu, ja. Ka që për vetllat. Dhe me sa duket, të e pas. Okej. Flokët nuk i kam krefor, të i rregulloj, kam vetë të kordelin kështu dhe do i rregulloj masi të mbaroj rregullimin. Kam porositur këtë këtu në temu, që kjo është për këtë këtuja, dhe kjo është që të bësh këtu. Tak, bishtin. Po e kam përdorur vetëm në parë që më erdhi dhe pastaj se kam përdorur më. Që do të bëj, që rimel. Rimel më ka filluar të pëlqej kjo ngjyra këtu blu. Është e zezë, po me këtë ngjyrë blu këshuja, na esën është shumë e mira dhe shumë të më bën vella shumë me volum. Se kisha te këtu jeshilen, kam filluar të marr të blun se më ka marrë shumë mirë vellat. Ti ngri shumë dhe me si heqe tamam. Ose ku të heqe, do më thënë, duhet shumë që të lash mirë. Nuk e di. Ju ku lyhen ku lyhen vetllat dhe që piket i hap gojen me hapur. Nuk e di pse na ndodh kjo neve. Se kam parë edhe shumë goca të tjera që lyhen dhe bën këtë që kështu dhe kam pyetur, ju e bëni këtë gjë? Më ndodh shumë shpesh. Do thënë na kjo vetlla këtë jo. Na që piket këtë, jo. Të doja që të vija ata këtuja që të më dëgjoni mirë, po nuk kishte bateri telefoni im. Edhe kështu telefoni është në karikim, ndërkohë që unë po xhiroj. Okej, ulla parosa i qik. Ska gjëse dhe lem që të thajt, të fshini më ndë lem që të thajt, dhe fshim me të veshve. Kam këtuja dhe i maj gjithë më këtu. Okej, ju kam thënë që unë që shumë kjo këtu, i bë buzët shumë bukur, t'i frynë, goxha. Dhe, okej, është djeks. Shikonin ndryshimin. Ka parë në Instagram në gocat në Shqipëri këta ja. Të këtuja. Dhe edhe gjithë edhe në Amazon. Në Amazon i bën direkt foto produkti dhe ja ngarkon në Amazon dhe ti
nxjerr direkt Amazonia e ka apo se ka. Dhe kishte, ishte 22 euro më duket. Që kushtonte diçka të tillë. Dhe e porosita. Shkoni direkt në volum. Ndërkohë që unë po pastroj çik. Uj. Marrë tjetër. Se ma levem të syri dhe ditë që mikrobe shka këtu. Edhe kështu jam gjysmë gati sepse duhet flokët të kret. Ndërkohë që bëhet në formë, duhet që të kret flokët, pastaj të nisim javash dhe do ikim me tren se buri se ka këtu makinën, ka në servise duhet të ikim me tren. Dhe prandaj flokët nuk do i bëj një gjë. As nuk do i kap, do i maj kështu lëshuar se no! Po dhe no kjo erdhire. Po zot. Më janë zjetush. E zë pras. Tiki. Shqipëri dhe ti pras. Dhe kështu. Dhe i fës që këto brunda që të ndale kjo kështu. Këti në anë tjetër. Këta këtu. Brunda që të ndale kjo kështu. Dhe si kështu jemi gati. Kjo ishte dhe make-upi. Shkoni rime, marrë një kartopicet. Si ma gjithë postë. Dhe e bëjmë të kështu. Shifeni direkt. Aji bësko që e tërgova, të jep të e. Të jep dhe në gjërë. No, e herë dhe si kështu. Dhe kështu, duke që s'kom rënë gjë. Dhe si kështu jam gati, që me që në bije në flokët. Dhe kërhajnë të vendi, rrugullar vendin. Majnë pjongon, hajmë të dora, edhe kështu. Kash. Në që me kapi. Kash flok për më bjen këto këtë fundit. Edhe me shumë push për më bëhen. Garobet. Ka batenia. Do vikër behar që të përdojnë vetëm qaqafin. Edhe ja. Të më në të rruja. Edhe ja, jemi gati. Trugë edhe që ka ufejtin. Dhe kërë është outfiti, tuta sportive. Kjo bluzja se do marrë dhe një qaket, të vej dhe një qaket. Dhe kjo, kash. Dhe gjupi për si për. Dhe këpucet një malat, se jemi gati për të parë për baterik për laptopin. A do e ketë a i Media Marku dhe mos harroj të marrë me vete se... Mami. Kam borë!
Vajti ora për të vajtur të McLaren. Do thoni, pse s'na morëm me vetë në MediaMarkt. Në MediaMarkt nuk morëm me vete se shkoni karambor dhe po bia akoma dhe bën shumë ftohtë. Edhe nuk ndetëm shumë te MediaMarku, vajtëm për të marrë bateri që thash. Dhe fundit bateri atje nuk ishte. Edhe na thanë që është një dyqan thuja që kanë kastile bateri për lloj gjërash. Dhe siç po I thoshë, thanë që ka kastile vend tu për bateri. Edhe ikëm siç keni parë disa klipe që kam bërë. Ikëm në këmbë, siç ju thash që s'kishim makinë sot neve. Edhe sot vetë vuri në orën 4:00. Edhe vajtëm, por sitëm baterin, nuk bënte aq shtrenjtë sa bënte në Amazon. Në Amazon ajo bateria bënte diku te 84 euro. Po ona I shkruaja kodet fiksa, ashtu që ishte të bateria dhe nuk e dija është saktë. Dhe thash më mirë, mos të porosit kod dhe pastaj duhet ta ndërroj, më mirë thash të shkojmë te një person që I merr vesh të gjë, domethënë si te MediaMarkt ose çish na tha ai shkoni te ky personi këtu. Edhe më mirë ku I din njerëzit gjëra se sa porosit të vetë tuk e di dhe me dyshim a është e rregull apo nuk është e rregull kjo gjë. Edhe kështu vajtëm, e porositëm. Na vjen ose të martën, ose të mërkurën, na thanë. Shofim do na marrin telefon. Dhe bënte 40 euro, domethënë 85 euro që bënte në Amazon, aty bënte 40 euro gjysma, domethënë. Okej, doli shumë çmim I mirë. Dhe kështu. Iman shofim ku do na vi bateria dhe nuk e di se kur do mbaroj kjo bora këtu në Gjermani dhe ky ftohti. Se vërtet ai ka mërzitur. Nuk po shikojmë. Jo, pam një ditë me diell, ishte pardje kjo gjë. Imagjinoni pardje kishim diell të ngrohtë. Që të ngrohtë, aq. Dhe Iman kemi borë. Dhe shumë ftohtë minus 7 gradash. Ato ka vesh një xhaket, bluzën e poshtë dhe xhupin dhe kam në dorashkat. Edhe me këto jashtë që vëni që po filmoj. Kështu. Pos me po I këtë marrë Klarën. Dhe pastaj do vete shpirt, do shikoj pos pati fletur Klara gjumë. Do mundohem ta vej në gjumë. Që do mundohem? Sa ta shtri. Edhe direkt e gjumi. Do vej në gjumë. Edhe do bëj sot kam thirza. Therza. Për të gatuar. Ishte për të bërë lasagna. Po nga që kemi ngrënë shumë të ditë brumra, makarona gjëra kështu dhe thash që të bëj përsëri makarone dhe të bëj diçka që hajt me luk. Edhe kështu Iman po I mbyll se kam ftohtë dhe fuz dhe gishtin e madh brenda të dorashkës. Që mos të mërtit. Shifemi më vonë ose ku të marrë dhe Klarën. Më falni për gjendje, po bën shumë ftohtë dhe nuk mund të heq kapelën dhe të xhiroj për kapele. Dhe po mundem të xhiroj dhe ku ka njerëz, domethënë ku kalon njerëz, se kam shumë në siklet akoma këtë gjë. Edhe po mundem. Po shpresoj të ja dalë. Të heqte sikletin. Ku ka njerëz ose në supermarket që të filmoj. Po shikoni sa. Si shbërë, këte kam të jashtë rruga. Që vete marrë Klarën. Edhe shkoj.